prossima. Besoj e keni marrë vesh, sot kam marrë që të prezantoj shokun tim, mikun tim, kolegun ton, Blendi Kjosi, me vendimet e kryesisë, gjëra që janë bërë publike. Shoku Kjosi është caktuar si drejtues politik i Qarkut Vlorës, njëri me shumë eksperiencë politike dhe besoj do të vazhdoj punët e mira të nisura për sa i përket mirë menaxhimit dhe organizimit politik. Çfarë nuk bëri mirë Arben Ametaj? Si për këtë është përgjigjur dhe kryeministri, këto janë lëvizje normale përpara fushatave zgjedhore, ku secili merr pozicionin e tij si lojtar, që ekipit japi maksimumin e tij. Mungon sot. Ametaj. Jo, Ametaj është lajmëruar, por me sa di ka qenë i angazhuar me disa. Për këtë si rikthehet përsëri në Vlorë. Te ke qenë këtu Vlorë? Po, ka qenë në kohra të tjera. Për këdo socialist është një nder i madh të bësh jetën e partisë këtu në Vlorë. Edhe pa dyshim tani si drejtues politik i Qarkut, të është një përgjegjësi shumë fisht për të arritur të njëjtat rezultate që kjo parti ka arritur gjatë gjithë periudhës post-tranzicionit, edhe një parti e cila ka dëshmuar që gjithmonë ka dalë të jetë suksesshme, sepse ka qenë bashkë. Besoj që misioni që më është caktuar është që kjo parti të vazhdoj të jetë bashkuar, të jetë natyrisht pranë qytetarëve, të ketë mundësinë që të diskutoj me hallet dhe problematikat që ka çdo banor i Qarkut të Vlorës, dhe si një qark i madh ka nevojë për shumë punë. Por ashtu si një qark që thash që Partia Socialiste i ka arritur të gjitha rezultatet pozitive, na del si detyrë që jo vetëm të strukturojmë punën e Partisë Socialiste, por më shumë se kaq të jemi së bashku me qytetarët. Prandaj them që jo vetëm për mua, për këdo që do të vinde këtu në Vlorë, është një respekt i jashtëzakonshëm dhe një përgjegjësi paqë më e madhe. Një shqetësim që është reflektuar edhe tek qytetarët është sigurisht plasja që ka nisur që me zotin Gjiknuri, kur ai ka qenë drejtues i Qarkut, politik, më pas edhe me Arben Ahmetaj, ka qenë ajo mes Bashkisë dhe Partisë Socialiste. Prapë Dritan Leli, por edhe Bashkia shohim që mungon. Kanë direktiva. Unë besoj ja u thash në fjalën time të parë që detyra është që ne të jemi së bashku me qytetarët. Mos u përpiqni që të ndani popullin. Ne nuk ka këtu asnjë, ka individ, por ne të gjithë që marrim detyra nga këta njerëz që na votojnë, kemi përgjegjësinë e madhe të shërbejmë atyre qytetarëve. Dhe vlerësimi për gjithë secilin bëhet se si u shërbejnë qytetarëve. Prandaj shumë shpejt do të fillojmë procedurat për vlerësimin e të gjithë kryetarëve tanë bashkisë në të 61 bashki të vendit, ku nuk do të jetë struktura e partisë do të bëjë vlerësim, por do të jetë ajo çfarë kanë dhënë për qytetet që kanë drejtuar dhe se si qytetet kanë mirëpritur ose jo drejtuesët e mandatuar nga Partia Socialiste. E thash edhe një herë që të marrësh një mandat nga Partia Socialiste është jashtëzakonisht respekt, dhe sidomos ta marrësh në Vlorë është disa fish ky respekt. Faleminderit. Faleminderit shumë. Thank you.